O zot sa keq është duke më ardh për Lionel Messin. Dy persona ende të panjohur kanë kërcënuar Lionel Messin me vdekje dhe kanë shkuar tek dyqani i prindve së gruas së Messit, Antonellës në Rosario, Argentinë. Dhe aty kanë gjuajtur më shumë se 100 pluma me armë ku ende nuk i dihet se a ka pas lëndime ose vrasje. Që është raportuar nga policia dhe shikimi nga dëshmitarët, aty kanë qenë dy burra me motocikleta ku kanë gjuajtur me armë. Dhe çfarë është më e keq ai kësaj, këta persona e kanë shkuar tek një mur në dyqan. Jemi duke të pritur ty o Messi. Valla kjo nuk është as pak çesharoke, Allahu e ruajt Lionel Messin. Shpresoj të kapën më shpejt këta persona dhe të mos i ndodh asgjë Messi. Për çdo lajm të ri që do vjen, unë do e postoj menjëherë këtu. Kështu që shpërndoni çit video sa më shumë le ta shohim.